Grida Duma feston sot ditëlindjen. Ja sa vjeç mbush moderatorja. Ditën e sotme moderatorja e njohur, Grida Duma, feston 48 vjetorin e saj të lindjes. Ish-demokratja feston sot plot 48 vite jetë ndonëse pamja e saj nuk e zbulon moshën korrekte. Një femër plot klas dhe elegancë, Grida do të mbahet mend dhe si një ndër politikanet intelektuale të Kuvendit të Shqipërisë. Kujtojmë se para pesë ditësh është ndarë nga jeta ish-partneri i saj, diplomati i njohur Ilir Shina, me të cilin moderatorja ka një djalë. Mirëpo në lidhje me këtë ngjarje apo qoftë dhe për ditëlindjen e saj, Grida nuk ka reaguar akoma. Postimi i saj i fundit në rrjet përkon me gjashtë ditë më parë një ditë para humbjes së ish-burrit të saj. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.